Në kishën e zojës në hyrje të shkodrës u kremtua mesha në shenjë të ditës botërore të lutjes për thirrje. I ftuar për të kremtuar këtë mesh, ishte i peshbi i rëshenit Monsignor Gjergjmeda i cili, pase në vend të Jezusit, jemi të rrezikuar për të dëgjuar zërat të tjerë që na dëmtojnë. A i dëgjojmë gjithmonë zanin e ti, a shkojmë pas ti, është një pytje që duhet gjej përgjigje në zemër e se cilit prej nesh. Mund të ekzistuje riziku që të ndjekim zanat të tjerë, e të mos ja vëmë veshin fjales e ti, të gjendemi pa pritur e pa kujtu, jashtë numrit të nxënësve të ti. Në kohën që po jetojmë, ka shumë zana që na tërheqin, na joshin, duke na zhvendosur vëmendjen nga zani i bariut mirë, që na thret në bashkim, po si ti dallojmë zanat e rrënt nga zani i bariut të mirë. Ka vetëm një rrugë, dëgjimi me përkushtim, i fjalës së tij. Është i gabuar fakti që ne kërkojmë për Jezusin, tha i peshbi Meta, gjëra që nuk mund të na jap. Kërkojmë për Krishtin gjëra që ai nuk mund të na jap, për pa dëmtuar shërbimin dhe jetën tonë. Sa herë që edhe kisha, sa herë që edhe ne të krishterët, kërkojmë lavdinë kësaj bote. Kërkojmë që të na përgëzojë, që të na pëlqejë. Kërkojmë premtime nga të pushtetshmit dhe joshje nga kjo botë. Aqherë ne si kish gjendemi jashtë numrit të nxënësve të Krishtit. I peshbi i rrëshenit përmendi edhe problemin e mungesës e meshtarve për kishën katolike shqiptare. Shpesh, ne u kërkojmë meshtarve e nga njëherë dhe ne meshtarët vetë, ndjekim modele që nuk mund dhe nuk duhet të jemi. Nëse i lutemi hyjut për meshtarë, për cilët në të vërtet kemi aq shumë nevojë, mas pari duhet lutemi për meshtarë që t'jenë taft të jenë nxënës. Deli që dëgjojnë zanin e bariut mirë dhe shkojnë pas ti, vetëm kështu do t'jemi barit mirë dhe jo rrobtarë që shkojnë nga fryn era, që abuzojnë me grigje, që gënjehen të joshur nga pushteti apo nga pushtetet e radhës e nga mashtrimet e sofistikuara të mendësisë së botës. Qindra besimtarë morën pjesë në këtë mesh të shenjtë, kushtuar ditës botërore të lutjes për thirrje.